Absolutely yes. Absolutisht po. Couple of months ago, disa muaj më parë unë parashikova në një debat televiziv se këto zgjedhje do të ishin disfata e opozitës, të cilën ajo nuk e shpjegon dot, dhe fitore e partisë në pushtet. So that is exactly what ndaj është pikërisht kjo që ka ndodhur. Është shumë e thjeshtë. Në këtë moment Aleksandar Vuçiç po kontrollon jo vetëm të gjitha mediat në Serbi dhe jo vetëm të gjitha burimet shtetërore, por po kontrollon edhe gjysmën e Bosnjë-Hercegovinës, Republikën Srpska dhe një pjesë të mirë të Malit të Zi. Dhënia e nënshtetësisë për shumë mbështetës të tij jashtë Serbisë bëri që disa dhjetra mijëra njerëz të vinin të votonin në Serbi, pavarësisht se nuk jetojnë në Serbi. Kombinuar kjo me dobësinë e opozitës që nuk ofroi një alternativë konkrete kundrejt regjimit, përveç çështjes së Kosovës, sankcioneve ndaj Rusisë, ishte pak a shumë e njëjta përgjigje që regjimi ka promovuar për gjatë këtij viti. Dhe ndaj dhe ishte parashikueshme që asgjë e veçantë nuk do të ndodhte. Por përballë gjithë kësaj makinerie që thoni ju të presidentit Vuçiç, 40.000 të paktën janë shifra që ka dhënë opozita për persona që kanë votuar në Beograd. Mendon se një alternativë opozitës mund të ndryshonte këtë realitet, një alternativë ndryshe, si që thoni ju? As I say, opposition in Serbia, sikur se thash, pjesa dërmuese e opozitës në Serbi ka në thelb të njëjtin program si partia në pushtet. Janë nacionalist dhe mbështesin konceptin e Serbisë së madhe. Dhe nuk mund të fitosh ndaj dikujt që mbështet të njëjtën gjë dhe që është në pushtet. Ultra rights lose